Egli i afrohet Gjestit me një buzëqeshje të lehtë dhe një shikim të ngacmueshëm, duke parë në sytë e tij me një shkëlqim të veçantë. Ajo e di që ka një ndikim të fortë mbi të, por gjithsesi, sot është ndryshe. Në momentin që ajo flet, zëri i saj ka një ngarkesë të ngrohtë, por gjithashtu edhe një notë të ngacmimit që i shtohet bisedës. Mendoj se puth më mirë se ti, thotë Egli, duke e shikuar me një buzëqeshje të fshehur dhe duke përdorur gjestin e tij për të nënkuptuar diçka më shumë se thjesht fjalë. E jo vetëm kaq, por unë mendoj se ka ndjenja të forta që po lindin këtu. Ndjenja që ndoshta ti nuk i ke kuptuar akoma, por janë aty. Gjesti ngurrohet për një moment. Ai e dëgjon, por nuk është i sigurt si të reagojë. Mendimet i shuhen në një shtresë të pasigurt dhe të çuditshme, ndërsa Egli vazhdon duke e shikuar me shumë vëmendje. Ti nuk e di ende, apo jo? Nuk ke kuptuar ndjenjat që po lindin mes nesh, por besomë, ato janë të forta dhe të vërteta, thotë ajo, duke e ngacmuar me një të qeshur të butë. Gjesti e vështron Eglin, por sytë e tij janë të hutuar dhe të pasigurt. Ai është i ndarë mes dëshirës për të besuar fjalët e saj dhe frikës për atë që mund të ndodhë më pas. Nuk e di. Nuk e di çfarë po ndodh, Egli, përgjigjet ai, duke lëvizur dorën në ajër, si për të përshkruar pasigurinë që ndjen. Po, ndoshta po bëjmë diçka që asnjëri prej nesh nuk e kupton plotësisht. Po ndjenjat janë të forta, por a janë të vërteta? A janë të sinqerta? Egli vazhdon ta shikojë me vëmendje, sytë e saj shkëlqejnë nga një ndjenjë e paqartë, ndoshta një përzierje mes ndjenjës së ngrohtë dhe intrigës që ka për Gjestin. Për momentin, më lejo ta them që po, mund të jem më e sigurt se ti por besomë, ndjenjat që kemi për njëri-tjetrin janë diçka më shumë sesa thjesht një lojë, thotë ajo, me një ngjyrim të ngrohtë në zërin e saj, dhe e afron edhe më shumë, Gjesti. Ende i ngatërruar, e ndjen se diçka e thellë po e lidh me të, por ka frikë të përballohet me të vërtetën. Ai nuk e di çfarë të thotë. Nuk jam i sigurt. Po, ndoshta është gjithçka më ndryshe. Por, a është koha e duhur për të kuptuar këtë? Në atë moment, Egli i buzëqesh me një të qeshur të butë dhe i shtrëngon pak duar, duke treguar se është e gatshme të qëndrojë aty dhe të presë që ai të kuptojë ndjenjat e tij, edhe nëse ato janë ende të paqarta, e tij. Gjesti dhe Rozana janë ulur në oborr, mes një atmosfere të mbushur me tension të padukshëm, që sa vjen e bëhet më i rëndë. Gjesti, me ton ironik dhe i mbështetur në karrigen e tij, nis të flasë me një buzëqeshje që Rozanës i ngjan më shumë tallje se miqësi, Rozana, ti je shumë e lehtë për t'u lexuar. Çdo lëvizje jote është e parashikueshme. Dhe të them të drejtën nuk je në nivelin tim në këtë lojë, thotë ai, duke ngritur vetullat me nënkuptim. Rozana e humbet qetësinë, fytyra i skuqet dhe duart i dridhen nga nervat. Ajo përpiqet të kundërshtojë, por Gjesti nuk ndalet. Zëri i tij bëhet më i ngadalshëm, më i mprehtë, Ti mendon se je e fortë, por e vërteta është që nuk je as afër. Dhe meqë ra fjala po, po luaj me Eglin. E kam thënë edhe do e them prapë. Po bëj lojën time. Dhe ti je vetëm një pengesë e vogël në rrugën time. Rozana mbyll sytë për një moment, përpiqet të ruajë kontrollin, por nuk ia del e kap paniku dhe nervozizmi, fillon të flasë me vete, duke përsëritur fjalë që nuk kanë kuptim për të tjerët, por për të janë përpjekje për ta bindur veten që është ende në kontroll, ai s'mund të flasë kështu jo, nuk është normale ai po luan jo, nuk e pranoj murmurit ajo, ndërsa fytyra i shtrembërohet nga zhgënjimi, Gjesti e sheh këtë moment si triumf. Ai e vëren se ka arritur ta çojë Rozanën në limitet e durimit të saj dhe me ton edhe më provokues i afrohet pak më shumë, e shikon, Rozana? E humb veten fare. Prandaj nuk je lojtare e fortë. Nuk di të mbash kontrollin, nuk di të luash strategjikisht. Emocionet të tradhtojnë. Të gjithë ata që ndodhen përreth fillojnë të shohin me habi se si situata po degradon. Disa përpiqen të ndërhyjnë, por Rozana ngritet me vrull dhe i drejtohet Gjestit me një shikim të mbushur me përbuzje dhe mllef, Ti je një njeri i ftohtë, manipulues dhe i rrezikshëm. Nuk do t'i zgjasë shumë loja jote. Por Gjesti buzëqesh, si gjithmonë i bindur se çdo lëvizje e tij është nën kontroll, do ta shohim, Rozana. Por deri atëherë mirë se erdhe në spektakël. Atmosfera mbushet me tension dhe heshtje. Loja sapo ka marrë një kthesë të fortë. Loredana, me një buzëqeshje provokuese në fytyrë dhe një ton lozonjar, i afrohet Jozit ndërsa ai qëndron i ulur në cep të dhomës. Me zë të lartë, që të gjithë ta dëgjojnë, i thotë me ironi, Hajde, Jozi, mos u bë i ftohtë eja të të përqafoj, se e di që po më mungon. Ajo i hap krahët sikur ta ftojë për një përqafim të ngrohtë, por nga sytë i lexohet qartë që është thjesht një lojë, një mënyrë për ta provokuar dhe për ta vënë në siklet përpara të tjerëve. Jozi e shikon me një buzëqeshje të lehtë, por të ftohtë. Dhe ngrihet me ngadalë. Loredana, i thotë ai me një ton të prerë, mos u lodh kot. Unë nuk kam asnjë interes tek ty e di shumë mirë që ti po e bën për lojë, për show, por unë nuk jam pjesë e kësaj skeme tëndes. Ai bën një hap pas, duke shmangur përqafimin, dhe vazhdon, Nëse mendon se mund të më provokosh ose të më bësh xheloz, je në rrugë të gabuar. Nuk më intereson çfarë bën, me kë rri apo çfarë thua. Mua nuk më bën më as përshtypje. Loredana sforcohet të mbajë buzëqeshjen, por në sy i duket një nuancë bezdie. Ajo nuk e kishte pritur këtë reagim nga Jozi. Në vend që ai të reagonte, ai ia kthen ftohtësinë me indiferencë, dhe kjo e lëndon më shumë sesa një fjalë e rëndë. S'ka problem, i thotë ajo, duke hequr dorën e shtrirë dhe duke u kthyer mbrapsht, nuk do të të lutem unë për një përqafim. Ka plot të tjerë që do ta donin. Por të gjithë e kuptojnë se pas atyre fjalëve, ajo ndoshta kishte pritur një reagim ndryshe nga Jozi, një afrim, një shenjë se ende kishte ndikim mbi të. Ndërsa Jozi, i vendosur, vazhdon rrugën e tij, duke treguar se për të, loja e Loredanës nuk ka më asnjë efekt. Jozi afrohet ngadalë në dhomë, me një buzëqeshje të lehtë në fytyrë, ndërsa sheh Eglin të shtrirë në gjumë. Ai përkulet pak dhe me një ton të butë fillon ta thërrasë, Egli zgjohu, është koha hajde. Por, papritur, Gjesti del nga ana tjetër e dhomës, duke bërë hapa të shpejtë drejt tyre. Ai vendoset mes Jozit dhe shtratit dhe me një ton të prerë i thotë, Jozi, lëre rehat, mos e zgjo. Jozi, i habitur, e shikon me nervozizëm dhe i thotë, Pse? Çfarë problemi ka? Thjesht po e zgjoja nuk po bëja gjë të keqe. Por Gjesti nuk tërhiqet. Ai qëndron para tij si një mur dhe me një ton akoma më të fortë ia kthen, Jozi, ik. S'ka pse të jesh ti ai që e zgjon. Lëre të qetë. Nuk është puna jote. Atmosfera tensionohet për disa sekonda. Jozi e sheh me dyshim dhe pastaj lëviz pak mbrapa. Po ç'është kjo sjellje, Gjesti? Pse sillesh sikur e kontrollon ti kush flet me kë? Gjesti s'përgjigjet më. Vetëm e shikon me një vështrim të ftohtë dhe i bën me dorë të largohet. Thjesht ik. Jozi, ndonëse i mërzitur, nuk bën më rezistencë. Ai kthen shpinën me një murmurim të pakënaqur dhe largohet nga dhoma, ndërsa Gjesti mbetet pranë Eglit, duke e parë atë me një vështrim të kujdesshëm, si për ta ruajtur gjumin e saj nga gjithçka që mund ta shqetësonte. Jozi, me një shikim të ftohtë dhe të vendosur në fytyrë, qëndron përballë Loredanës, e cila po përpiqet ta afrojë me një ton të butë dhe një buzëqeshje të sforcuar. Ajo i afrohet ngadalë dhe i thotë, Jozi, pse po sillesh kështu? Po përpiqem të flas me ty, të shoh në sy, por ti më largohesh. Por Jozi nuk tundet. Ai e shikon për pak sekonda, pastaj hedh sytë anash sikur po kërkon një dalje. Me një ton të qetë, por të prerë, i thotë, Loredana, mjaft. Nuk kam më durim për këto lojëra. Nuk jam këtu për t'u bërë pjesë e skenave që ti sajon çdo ditë. S'mund të më afrohesh vetëm kur të intereson ty dhe pastaj të sillesh sikur s'ka ndodhur asgjë. Loredana mbetet për një moment pa fjalë, si e shtangur. Ajo përpiqet të ruajë qetësinë, por në sytë e saj duket qartë që nuk e ka pritur këtë reagim kaq të ftohtë. Thjesht doja të flisnim si njerëz, mërmërit ajo, por Jozi e ndërpret, s'ka më për të folur. Më mirë të më lësh vetëm. Ti mund të bësh ç'të duash, por unë nuk kam më interes për asgjë që vjen nga ty. Ai kthen shpinën pa e parë më dhe largohet me hapa të ngadaltë, por të sigurt. Loredana e ndjek me sy ndërsa ai futet brenda në dhomë dhe mbyll derën pas vetes pa thënë asnjë fjalë tjetër. Ajo mbetet vetëm në korridor, duke e kuptuar se Jozi nuk e pëlqen më dhe se ai ka vendosur ta lërë mënjanë çdo afrim nga ajo. E gjithë skena është një goditje për Loredanën, e cila tani duket se po kupton se loja ka marrë fund dhe se Jozi nuk është më i gatshëm të luajë me ndjenjat e saj. Jozi, i nervozuar dhe me ton zëri të ngritur, i afrohet Eglit në oborrin e shtëpisë ku atmosfera është bërë e tensionuar. Ai e shikon drejt e në sy dhe i thotë, Egli, ti nuk ke aspak respekt për prindërit e tu. Sjellja jote është e papërgjegjshme dhe e turpshme. Të kam parë disa herë duke bërë të njëjtin gabim dhe sërish vazhdon sikur asgjë s'ka ndodhur. Egli ngrin për një moment, e befasuar nga mënyra e drejtpërdrejtë dhe e ashpër e Jozit. Ajo i ngre vetullat dhe i kthehet me ton të lartë, Mos guxo të përmendësh prindërit e mi. Ti nuk e di asgjë nga ajo që kam kaluar unë. Mos më gjyko si të isha ndonjë njeri i pashpirt. Por Jozi nuk tërhiqet. Ai tund kokën dhe vijon, Unë e di shumë mirë se çfarë po ndodh. Ti po i zhgënjen njerëzit që të duan. Dhe më vjen keq ta them, por je duke përsëritur të njëjtat gabime që ke bërë më parë. A nuk mjaftuan herët e tjera që të mësosh diçka? Egli, e prekur thellë dhe e zemëruar deri në palcë, fillon të lëvizë me nervozizëm, ndërsa sytë i mbushen me lot. Mjaft! Nuk kam nevojë për moral nga ti, Jozi. Ti nuk e di as çfarë ndjej e as çfarë kaloj çdo ditë këtu. Mos më bëj më të ndihem si një njeri i pavlerë. Debati vazhdon edhe për disa minuta me tension të lartë, ku të dy nuk përmbahen dhe shpërthejnë me fjalë të forta. Atmosfera përreth tyre ngarkohet, ndërsa banorët e tjerë fillojnë të vëzhgojnë me shqetësim situatën që po përshkallëzohet. Egli, me fytyrën e skuqur dhe sytë që i digjnin nga acarimi, nuk mund të duronte më. Zemra i rrihte fort nga nervozizmi, dhe hapat e saj të shpejtë drejt Jozit përçonin një vendosmëri që nuk kishte nevojë për fjalë. Ajo ndaloi përballë tij, shumë afër, duke e parë drejt e në sy me një shikim që e ngrinte vendin në heshtje. Çdo lëvizje e saj dukej si një shpërthim i përmbajtur për shumë kohë. Mos guxo kurrë më, Jozi kurrë më, të përmendësh prindërit e mi. A e kupton? Ti nuk ke as të drejtën më të vogël, as guximin moral që të flasësh për ta, e aq më pak të më gjykosh mua për raportin që kam me familjen time. Shpërtheu ajo me zë të ngjirur nga emocionet e forta. Jozi hapi gojën për të thënë diçka, por Egli ngriti dorën si për ta ndalur dhe vazhdoi pa i dhënë asnjë mundësi të fliste, Ti nuk e njeh jetën time, nuk ke qenë aty kur kam qarë netëve vetëm, kur kam luftuar për të qëndruar e fortë, kur më ka munguar një përqafim. Ti nuk di asgjë për mua. Dhe është e neveritshme që përpiqesh të përdorësh atë pjesë më të ndjeshme të shpirtit tim si armë kundër meje. E ulët. Pa ndjenja. Tashmë jo vetëm zëri i saj, por edhe të dridhurat në trupin e saj tregonin sa thellë e kishte prekur komenti i Jozit. Banorët e tjerë filluan të mblidhen rreth tyre, disa në heshtje, të habitur nga fuqia e fjalëve, të tjerë me fytyra të tensionuara që tregonin se ishin të vetëdijshëm për rëndësinë e momentit, Je një njeri i ndyrë, Jozi. E po, po, po ta them drejt, i ndyrë. Sepse vetëm një njeri pa moral dhe pa shpirt përdor prindërit e dikujt si mjet për ta ulur, për ta fyer. Nuk ke as zemër e as mend për të kuptuar se çfarë do të thotë dhimbja familjare. Jozi përpiqet të ruajë qetësinë, por është i shokuar. Egli e shikon me përçmim, si dikë që e ka zhgënjyer më shumë se kushdo tjetër, ti e quan veten burrë, a? Po ku është burrëria jote kur lëndon një grua përmes plagëve të saj më të thella? Ku është burrëria kur i shkel ndjenjat e të tjerëve për një lojë të ndyrë? Duke e parë se ai nuk po reagonte, ajo i dha edhe goditjen e fundit, para se të flasësh për mua, shiko veten në pasqyrë. Shiko se sa bosh je brenda. Pastaj, ndoshta, do kuptosh se nuk ke të drejtë të gjykosh askënd. Me një hap të fortë dhe një frymëmarrje të thellë, Egli u largua, duke lënë pas një atmosferë të mbushur me tension, ku askush nuk guxonte të thoshte asnjë fjalë. Heshtja që mbeti pas saj fliste më shumë se gjithçka tjetër. Gjesti ulet pranë Gertës dhe fillon të flasë me një ton të shqetësuar për Eglin. Ai tund kokën dhe psherëtin thellë, duke dhënë përshtypjen se ka diçka që e mundon prej kohësh. Gerta, unë nuk e kuptoj fare më Eglin. Ajo nuk është në terezi, po bën shumë gabime njëra pas tjetrës dhe nuk e kupton fare që po dëmton veten. Gerta, e cila e dëgjon me vëmendje, ngre vetullat dhe pyet me kureshtje, Çfarë do të thuash me këtë? Çfarë gabimesh po bën? Gjesti shtrëngon nofullat dhe shikon përreth sikur po kërkon fjalët e duhura. Ajo po sillet sikur nuk i intereson asgjë. Një ditë më afrohet, një ditë më largon, pastaj futet nëpër debate të kota me të gjithë dhe del gjithmonë keq. Nuk e kuptoj çfarë kërkon. Ose është shumë e pasigurt, ose thjesht po luan një lojë që nuk di ta kontrollojë. Gerta e shikon me dyshim dhe e pyet, po ndoshta thjesht është e ngarkuar emocionalisht? Ndoshta ka nevojë për mbështetje, jo për kritika? Gjesti qesh hidhur dhe tund kokën. Unë jam përpjekur ta ndihmoj, e kam këshilluar, i kam thënë të mos përfshihet në konflikte të kota, por ajo nuk më dëgjon. Në vend që të kuptojë që e dua për të mirën e saj, më sulmon, më bën të ndihem sikur unë jam armiku i saj. Nuk mund ta ndihmoj dikë që nuk do të ndihmohet. Gerta përpiqet ta qetësojë, ndoshta thjesht i duhet kohë. Ndonjëherë njerëzit nuk e kuptojnë menjëherë se kush ua do të mirën. Gjesti psherëtin sërish dhe thotë me një ton të lodhur, Nuk e di, Gerta por nëse vazhdon kështu, do të jetë vetë ajo që do të dëmtojë veten. Dhe unë nuk mund të bëj asgjë për ta ndalur. Biseda mes tyre vazhdon, por Gjesti duket i zhgënjyer dhe i pavendosur për atë që duhet të bëjë me Eglin. Egli, me një shikim të trazuar dhe zemrën që i rreh fort, më në fund pranon atë që kishte kohë që përpiqej ta mohonte. Po, e pranoj. Kam ndjenja për Gjestin. Thotë ajo me një zë të dridhur, duke kaluar duart nëpër flokë, sikur po përpiqet të gjejë një mënyrë për të qetësuar mendjen e saj të stuhishme. Nuk e di se si ndodhi, nuk e di pse ndodhi, por më ka pushtuar. Po çmendem pas tij dhe nuk di çfarë të bëj. Ajo ndjen se po mbytet nga emocionet dhe fjalët i dalin nga goja pa mundur t'i ndalojë. Më pëlqen gjithçka tek ai, edhe pse e di që nuk duhet. E di që është gabim, e di që ai nuk më do dhe ndoshta nuk do të më dojë kurrë. Ai nuk më shikon si unë e shikoj atë, nuk ndjen të njëjtën gjë si unë por prapë, nuk mund ta ndaloj veten. Egli ndjen një lëmsh në fyt ndërsa kujton momentet kur Gjesti ka qenë pranë saj, kur e ka bërë të qeshë, kur e ka ngacmuar, por edhe kur e ka lënduar. E shoh në sytë e tij nuk ka asnjë shkëndijë për mua. Nuk ka asnjë ndjenjë. Unë vetëm sa po gënjej veten me shpresën se diçka mund të ndryshojë. Por ai nuk do të më dojë kurrë. Ai nuk më do dhe nuk do të më dojë asnjëherë. Ajo kafshon buzën dhe mbyll sytë për një moment, duke u përpjekur të mbledhë veten. Dhe më e keqja është se, edhe pse e di të vërtetën, unë ende vazhdoj ta dua. Ende vazhdoj të mendoj për të, ende vazhdoj të pres diçka që nuk do të vijë kurrë. Jam e marrë e marrë që po lejoj veten të ndjej kështu për dikë që as nuk i intereson. Ajo ndjen një boshllëk të madh në shpirt ndërsa pranon realitetin. E vërteta është e hidhur, por sado që të përpiqet ta injorojë, sado që të përpiqet ta shtypë këtë ndjenjë, nuk mundet. Zemra e saj tashmë është e lidhur me dikë që nuk e ka dashur kurrë dhe ndoshta as nuk do ta dojë ndonjëherë. Gjesti shikon Eglin në sy me një shprehje të ftohtë dhe të vendosur. Ai merr frymë thellë dhe tund kokën, sikur po përpiqet të gjejë fjalët e duhura për t'ia shpjeguar asaj situatën. Egli, dëgjo, fillon ai me një ton serioz, dua të jem i sinqertë me ty dhe dua që ta kuptosh njëherë e mirë. Unë nuk të dua. Nuk kam ndjenja për ty në atë mënyrë dhe nuk dua të të jap shpresa të kota. Nuk dua të fle me ty, nuk dua të krijoj diçka mes nesh, sepse nuk do të funksionojë. Kjo nuk është ajo që dua për veten time. Egli e shikon me një vështrim të tronditur. Sytë e saj mbushen me zhgënjim dhe siklet, por ajo përpiqet të mos tregojë dobësi. Gjesti, pse po ma thua këtë tani? Më duket sikur po më largon qëllimisht. Ne kemi kaluar kaq shumë gjëra bashkë, dhe tani papritur më thua që nuk do më? I përgjigjet ajo me nervozizëm, duke mos pranuar ta pranojë atë që po dëgjon. Gjesti psherëtin dhe kalon dorën në flokë, i lodhur nga e gjithë kjo situatë. Egli, unë nuk dua të të lëndoj, por është më mirë që ta dish të vërtetën sesa të vazhdojmë këtë lojë të pakuptimtë. Unë nuk dua të jem me ty dhe nuk dua të bëj më asgjë që mund të të japë shpresa të rreme. Nuk është e drejtë as për ty, as për mua. Egli kafshon buzën, duke u përpjekur të përmbahet. Po mirë, nëse nuk më do, atëherë pse më dhe përshtypjen se ndoshta kishte diçka mes nesh? Pse nuk më largove më herët? Gjesti shikon anash, duke shmangur shikimin e saj për një moment. Sepse ndoshta edhe unë isha konfuz, ndoshta nuk e dija çfarë doja. Por tani e di. Dhe nuk dua të vazhdojmë më kështu. Nuk dua të të lëndoj më shumë se kaq. Egli qëndron për pak çaste në heshtje, duke përpunuar fjalët e tij. Pastaj ajo ngrin, merr një frymë të thellë dhe thotë me një zë të dridhur, por të fortë, Në rregull, Gjesti. Nëse ky është vendimi yt, unë nuk do të të ndjek më. Nuk do të të lutem dhe nuk do të të kërkoj më. Ti e ke bërë të qartë. Tani e di ku qëndroj unë. Ajo largohet, duke mos i dhënë asnjë mundësi tjetër për të folur, ndërsa Gjesti mbetet aty, duke e vëzhguar me një ndjenjë të çuditshme boshllëku dhe lehtësimi njëkohësisht.